Në Universitetin e Shkencave të Aplikuara në Ferizaj ka nisur sot zyrtarisht viti i ri akademik. Prorektori për shkencë Flamur Salihu në hapje ka uruar studentët e rinj që janë bashkuar universitetit, duke i siguruar ata për kushtet e mira që ofron ky universitet përveç tyre edhe për programet e mira të cilat janë të akredituara po ashtu. Sot po fillojmë vitin e ri akademik 2024-2025. Kjo është një moment i veçantë, emocionues e mbi gjitha një mundësi për të reflektuar mbi arritjet tona dhe për të shikuar përpara drejt sfidave dhe mundësive që na presin. Më lejoni që në emër të rektorit të Universitetit të Shkencave të Aplikuara në Ferizaj, profesor doktor Agron Bajraktari, të filloj duke ju uruar mirëseardhjen e veçanërisht juve student të rinj, të cilët po filloni një udhtim të rinj në këtë institucion. Ky vit është një hap i rëndësishëm në rrugëtimin tuaj akademik dhe personal. Ne jemi të përkushtuar që të sigurojmë një ambient të sigurt dhe frytëdhënës për të gjithë ju. Infrastruktura e universitetit tonë përfshir laboratorët modern dhe ambientet e mësimdhënës janë krijuar për të mbështetur procesin e të mësuarit dhe për të ndihmuar juve që të zhvillani aftësi praktike, cilat janë shumë të rëndësishme për tregun e punës. Përveç kushteve të shkëlqyra të mësimdhënjes, ne kemi bërë përparimet mëdha në akreditimin e programet të universitetit. Universiteti juën i ka të gjitha programet e akredituara dhe cilat ju jenë regjistruar. Këto akreditime jo vetëm që e vlerësojnë cilësin e arsimit që ne ofrojmë, mirë po gjithashtu rrisin besueshmërinë e diplomat tona në tregun ndërkombëtar. Kjo është një arritje e madhe ku kontributi juaj ka qenë i madh dhe do të vazhdon të jetë i tillë. Urojmë që të kontriboni edhe në të ardhmen përmes angazhimit tuaj dhe përkushtimit në studime. Universiteti ynë është në proces të digitalizimit të shumë proceseve dhe shërbimeve administrative. Ne jemi të përkushtuar që të ofrojmë shërbime për ju, që dhe të janë të shpejta dhe efikase përmes platformave digitale dhe të shpejta, duke siguruar që çdo student të ketë çasje në informacion dhe resurset tona. Ky proces do të na ndihmojë neve që të lësojmë proceset administrative për shërbime ndaj juve. Për vitin e ri akademik 2024-2025 janë regjistruar 400 student në nivelin bachelor, 140 student për master, afati për të cilën vazhdon të jetë i hapur.